La mia idea è che ci sia Ideja ime është që ka një ripërdorim të kanaleve të trafikut të drogës, por jo vetëm të drogës dhe jo vetëm nga Shqipëria. Në lidhje me këtë çështje duhet të jemi pak më të qartë. Kriza ekonomike që ka prekur Greqinë, Italinë, pothuajse gjithë vendet e Perëndimit, ka risjell përsëri nevojën për para të fituara thjesht duke përdorur të gjitha mundësitë e mundshme. Filloi përsëri rizbarkimi i emigrantëve, trafikimi legati ad una crisi, ma non sono Po nuk është një fenomen i lokalizuar vetëm në Shqipëri. Nëse në fillim thoshim dall'Albania, dalla Grecia, dalla Turchia. Është më konstant, tani fluksi nuk është vetëm nga Shqipëria, është edhe nga vendet e tjera, nga Greqia, nga Turqia. Është një fluks i cili i takon gjithë zonës së Mesdheut. Çështja e avionit tregon nevojën e një bashkëpunimi ndërkombëtar më të ngushtë. Në Itali ndodh kështu që ndoshta prokurori Mota nuk është fare në dijeni të hetimeve që ndodhin në Bologna ose në ndonjë qytet tjetër të Italisë. Për shembull, nëse në lidhje me këtë avion po heton prokuroria e Milanos, ai nuk e di. Milano sappia. Prandaj unë thosha që është një çështje bashkëpunimi, sepse është një gjë për të cilën, domethënë u informuam dy ditë më parë, ndoshta kur të kthehem në Itali mund të marr vesh që është duke u hetuar edhe për avion të tjerë. Nuk dua të Se il procuratore dice che secondo lui ci sono stati più Nëse prokurori thotë që ka pasur edhe episode të tjerë, unë jam i bindur që do të jetë kështu dhe unë do t'i kërkoj atij që të më japë elementët që ka, të dhënat që ka, dhe unë do ta çoj përpara çështjen duke ja dërguar këto të dhëna prokurorisë përkatëse.